Një 32-vjeçar ka ndruar jetën rreth anëndit të paqarta pasi u ndalua rreth mesnatës nga patrulla policore. Sipas policisë së ri u lar Kurti u largua me vrap nga patrulla e shqiponjave që i kërkoi mjetin e identifikimit. Ai më pas u shoqërua në komisariat ku është ndjer keq dhe ka humbur jetën pa mbritur autoambulancë. Në 30 vjetorin e krimit të gjykatës kushtetuese, ambasadori e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim ka dhënë mesazhe të forta për ata që janë kundër reformës në drejtësi. Ajo u bëri thirrje gjyqtarëve duke theksuar se koha për të bërë telefonata, për të dërguar emisar, dhurata dhe kërcënime ka përfunduar. Ndërsa pedagogët kanë paralajmëruar se sot do të ketë bojkot kombëtar, kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale ka sqaruar se nuk do të ketë asnjë veting për këtë kategori, por thjesht kontroll të pasurive. Franca ka konfirmuar se ka kryer një operacion të ri për të kthyer shtetasit francez. 40 fëmijë dhe 15 gra nga kampet e udhëhequra prej kurdëve në veri lindje të Sirisë. Fëmijët janë dërguar në qendrat për ofrimin e shërbimeve për kujdes ndaj fëmijëve, ndërsa gratë do të transferohen te autoritetet e drejtësisë. Në javën e 11 të Premier League, sulmuesi shqiptar Armando Broja deputoi për herë të parë si titullar me Chelsea, por pavarësisht përpjekjeve nuk arriti ta realizonte. Sa kaq Manchester United në poshtë i pastër 2-0 Tottenhamin, ndërsa në La Liga Real Madrid kaloi lehtë Elken, falë dhe topitar të Karim Benzema. Një ekspozit retrospektive piktorit pogradecar Anastas Kostandini, imbiquajtur Tasos, që lumbrëmin e dishme në galerinë e arteve, janë mbi 85 grafika të punuara në vite që janë prezentuar në ekspozit për ardashësit fjerakë.